Sipas këtij projekti ishin para pa nga viti 1953, 1959 shpërgulën 400.000 shqiptar nga Kosova, kryesisht nga Kosova dhe nga trevat veri lindore shqiptare. Të dhënat statistikore që dalin nga arkivi i Maqedonisë, nga institucionet shtetërore të atëshme të Maqedonisë, deri në vitin 1959, vetëm nga vise shqiptare veri lindore, janë shpërngul 126.300 shqiptar. Me shpërngulin e popullsisë shqiptare nga Shkupi, Tetova, Gostivari, dhëtë ndërpritët, dhe më thonë, lidhshmëria mes shqiptarve të Maqedonisë, me shqiptarët të Kosovës. Dhe në këta vise dhëtë ripopullohen me elemente slave kryesisht të ardhëm nga Maqedonia lindore,